Kemi në studio dy njerëz të artit, ashtu siç kemi njoftuar, kam rritur do ta lexoj emrin, Anne de Colbert Kristoforov, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët, është piktore. Bonjour madame. Bonjour. Dhe Rezar Tiasa është organizator eventesh në Francë, por organizon eventet në Tiranë. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju falenderoj që na ftuat. Rezar, së pari kush është Anne që ke sjell për t'ia prezantuar publikut shqiptar me një ekspozitë sot në Muzeun Kombëtar që quhet Ngjyrat e jetës. Ngjyrat e jetës. Anne de Colbert Kristoforov është një piktore shumë simpatike, shumë e re në shpirt, edhe në moshë gjithashtu. E reflekton dhe me ngjyrat. Megjithëse ka 50 vjet që pikturon, pikturat dhe ekspozitat e Anës, dhe ka ekspozuar tashmë në gjithë botën thuajse, janë të reja në shpirt, sjellin një frymë të re. Nuk janë pikturat të cilat ne mund t'i kuadrojmë në një rrymë të veçantë, janë pikturat të veçanta të cilat nxjerrin personalitetin e Anës. Dhe prandaj e kemi quajtur ekspozitën Ngjyrat e jetës, sepse kjo ekspozitë dhe në përgjithësi të gjitha pikturat e Anës gjallërojnë me ngjyra, gjallërojnë me jetë, me pemë, me dritë, me diej, me qiell. Unë do ta pyesja pak Anën, ka një kaluar të veçantë, një preardhje aristokrate dhe është e martuar me një Ballkanas. Paraît-il que vous avez des racines aristocratiques et vous avez épousé un Balkanique. Oui, c'est extraordinaire ça, n'est-ce pas? Është La e rencontre est un zakonshme. choc. Ju e cilësoni e zakonshme, megjithatë si ka rrjedhur me pak fjalë jeta juaj, si jeni njohur me burrin tuaj bullgar, mjek i njohur. C'est une longue histoire. Nous étions en Allemagne quand nous nous sommes rencontrés. Figurez-vous que mon mari et moi, nous sommes nés le même jour, le même mois, la même année. Nous sommes des jumeaux. C'est très rare ça. Është një histori e gjatë, janë njohur në Gjermani dhe veçantia e lidhjes së tyre është që edhe bashkëshorti i Anës ka lindur në të njëjtën ditë dhe në të njëjtin vit si Ana. Që nga shumë interesante. Kanë të dy të njëjtën datë. Ka dhe diçka tjetër që unë e zbulova në internet duke lexuar për Anën, që rastësia i ka lidhur të dy, sepse Anë ka qenë mësuese, po e tregoj unë kësaj radhe, mund t'ja përkthesh Anës. Anë ka qenë mësuese, një nxënës i është dëmtuar, e ka çuar në spital dhe atje ka njohur bashkëshortin. Il y avait des coïncidences. À l'époque, vous étiez enseignante. Mos qofsh e gabuar. Un de vos élèves qui a eu un problème et vous avez appris l'élève pour le ramener chez le médecin et comme ça que vous avez connu... Comment vous savez ça? Një gazetar do të di shumë gjëra. Megjithatë, çfarë përfaqëson piktura e Anës në Francë? Ngjyrat e jetës vijnë nga Franca, e kemi quajtur në këtë bisedë. Po, ngjyrat e jetës vijnë nga Franca, vijnë nga Anë. Ngjyrat e jetës përfaqësojnë gjallërinë, përfaqësojnë rilindjen, pranverën, verën, por ndoshta edhe vjeshtën, por përfaqësojnë edhe lirinë. Në një pjesë të madhe të tablove të Anës prezantohet jeta e lirë. Unë do doja nga regjia që ndërkohë të na shoqëronte me disa momente të pikturave të Anës, është këtu jemi në studion e Anës dhe një elementet kryesore të pikturave të Anës janë shtëpit, janë pemët, është deti, është uji, është qielli. Kjo që nga shumë e bukur. Është fshati ku ka lindur Anë. Po ngjyrat punon me ngjyrat ndezura, si do ta përkufizoje veten? Një piktore klasike, impresioniste. Vous savez, je suis née dans une région de France qui est la Provence. Là-bas, la terre est rouge. Vous savez, quand vous marchez petit, vous avez le bas des pantalons est rouge. Le ciel est tout le temps bleu. Vous avez du mimosa jaune. Vous avez des iris violets. C'est un pays qui est plein de couleurs. Anë ka lindur në një zonë në jug të Francës që quhet Provence. Dhe kjo zonë e Francës, jo vetëm që është e ngrohtë sepse është në jug të Francës, por është e bukur dhe ngjyrat janë më të ndryshme se sa në veriun e Francës. Edhe toka është e kuqe dhe gjithë fëmijëria, rinia e saj në Provence ka bërë që Anë të frymëzohet, të inspirohet me ngjyrat e këtij vendi, kështu që gjithkohës ka imazhet e ngjyrave të ndezura të vendit të saj të lindjes. Është herë e parë që Anë vjen në Shqipëri? C'est la première fois que vous venez en Albanie? Non. Jo. Ça fait 10 fois que je viens en Italie. Është ndoshta hera 10 që Anë është në Shqipëri. Çfarë të shtym për të hapur një ekspozitë në Tiranë? Qu'est-ce qui vous a poussé d'ouvrir une expo à Tirana?
Ce sont peut-être mes amis qui ont trouvé que ces couleurs étaient jolies et ressemblaient un peu à la ville de Tirana. Vous savez, la première fois que je suis venue à Tirana, j'ai eu un choc. Herën e parë që Anë ka ardhur në Shqipëri, ka patur një shok, ka patur një goditje. Je crois que c'est la seule ville que je connaisse à travers le monde, peut-être qui soit peinte. Vous avez des murs blancs, des murs jaunes, des murs rouges, des choses vertes. C'est extraordinaire, ça. Dhe ajo çfarë ka çuditur ishte që një pjesë e madhe e fasadave të Tiranës në këtë periudhë ishin të pikturuara, nuk di si ta them, ishin me ngjyra të ndryshme, Të lyera. Të lyera, faleminderit. Një fasad ishte e verdhë, një fasad ishte blu, një fasad ishte jeshile, dhe nuk e kishte parë këtë në asnjë qytet të botës. Dhe kjo gjë e pickoi që në atë moment që përpara 10 vjetësh. Kështu është kur e ke kryetarin e bashkisë piktor. C'est comme ça qu'on lui met des titres. Dhe mbi gjitha kishte kaluar disa vite në Francë. Dhe me një eksperiencë parisienne, domethënë. En plus, il avait passé des années en France. Voilà. Et en plus, ce qui me plaît beaucoup de ce pays, c'est l'accueil que nous avons reçu, nous, en tant que Français qui ne parlons pas albanais. Nous avons rencontré beaucoup d'amis qui parlent français, qui sont de cette culture, et c'est très agréable d'avoir des échanges pareils. Edhe mirëpritja për më tepër, mirëpritja që ka patur Anë në Shqipëri, megjithëse njerëzit nuk kanë folur miq, nuk kanë folur shqip, nuk kanë folur frëngjisht, por kanë arritur të kuptohen edhe thotë që është shumë e këndshme të ndjesh ngrohtësinë e mirëpritjes të miqve dhe të njerëzve që ka takuar dhe që ka njohur në Shqipëri. Por ekspozit është e para që hapni këtu apo jo? Melek, c'est la première fois que vous Oui, ouvrez c'est la première fois. Është hera e parë që Anë hap një ekspozit në Shqipëri. Pse vendos ti tregoj artin e saj shqiptarëve? Ka një feeling, ku diun. Pourquoi vous avez décidé de montrer vos tableaux, de faire cette expo en Albanie et à Tirana? Vous savez, quand on est peintre, on fait des tableaux pour soi-même, on fait des tableaux dans son atelier pour soi-même. Et puis, des amis viennent et vous disent « Ah, pourquoi ça? Viens chez nous exposer. » Kur je artist piktor, bën në piktura në rast të parë për veten tënde. Më mbrapa kur ka njerëz që vinë në atelien tënde dhe shohin pikturat e tyre, pikturat e tua, thonë që kërkaj bukur, na pëlqen, duhet me ua tregu edhe njerëzve të tjerë. Megjithatë, për të folur pak për organizimin e ekspozitës, ka dhe diçka të veçantë i gjithë, është një event më vete. Çfarë do të ndodhë me pikturat dhe kush është tjetër pjesëmarrës, se ka edhe një element tjetër të veçantë muzikor. Ju falenderoj. Shpresoj që do na sjellin mbarsi, ekspozita hapet sot, hapet që nga data 8 deri me datën 20 maj në hallin kryesor të Muzeut Kombëtar. Inaugurimin e ekspozitës, prurimin ose vernisazhin e bëjmë me datën 13 maj në ora 6 pasdite. Dhe inaugurimin e kam konceptuar në një mënyrë më festive, jo thjesht një inaugurim klasik. Dhe në këtë inaugurim do marrë pjesë edhe një artist i cili do luajë disa pjesë në kitare, Franz Koruni. Dhe në pjesën e dytë, Franz Korumi shoqërohet nga një djalë i ri, artist, flautist, Gjenci Polozi, dhe në të njëjtën kohë do ketë edhe një lexim të poezive të Anës, e cila përveç se është piktore, por në orët e saj të lira, kur nuk pikturon edhe shkruan. Poezitë janë përkthyer nga Brikena Çabej, kështu që do ketë një gërshetim edhe të muzikës edhe të poezisë. Fantastike. Dhe nëse dikush kërkon të blej pikturat e Anës, pastaj çfarë ndodh? Shpresojmë që do ketë shumë persone. Il dit que, paraît-il que pour le vernissage, il y a quelque chose d'artistique aussi. Et donc j'ai expliqué qu'il y a Franz Koruni qui va jouer des extraits. Il va être accompagné avec un flautiste. Et entre-temps, Anne, elle écrit des poésies qui sont traduites et qu'il va y avoir de la lecture des poésies de Anne. Voilà. Ne na pëlqen shumë që dhe jemi shumë të nderuar në fakt që kemi Anë sot në studio dhe po flasim rreth kësaj ekspozite kur një franceze vjen në Shqipëri dhe dëshiron të ndajë artin e saj me ne ndihemi të privilegjuar si vonë. Po jam shumë kurioze të di gjatë kontaktit që ka pasur me artistët shqiptarë, si është ndjerë. On est ravis de vous avoir à notre plateau aujourd'hui. On est très honorés aussi, mais on voulait savoir comment ça s'est passé, si vous avez fait des connaissances avec d'autres artistes albanais en France ou ici.
Quand je suis venue pour la première fois ici, mon mari travaillait ici, mon mari est professeur de médecine, donc il a beaucoup travaillé à l'université avec le professeur Tazé, ils ont travaillé ensemble, et moi j'étais libre. Donc Herën e parë kur ka ardhur në Francë, në Shqipëri, bashkëshorti i anës bashkëpunonte me zotin Tase, doktor, dhe për punë mjekësie, për çështje pune, dhe anë kishte shumë kohë të lirë. Et j'ai rencontré des artistes. Je voulais vous dire que les artistes albanais ont un style à eux. Ils dessinent leur affaire à eux. Ils n'ont pas l'influence de Picasso, des autres, comme ça. C'est le style albanais. Dhe kur ka njohur artistët shqiptar, ka kuptuar që artistët shqiptar kanë stilin e tyre, kanë një karakteristikë të veçantë, nuk janë të ndikuar nga rrymë ose nga artistë të tjerë, si për shembull Picassoja ose Et j'ai invité. Si ishin ndaluar, po të kapnin me Picasso, përfundoi në burg. Parce que c'était interdit à l'époque. Ah bon Eh ben c'est très bien, ils ont gardé leur style. Ben, me ricordo, une dizaine d'artistes albanais, une fois exposés avec mon groupe de la Société nationale des beaux-arts au Grand Palais de Paris. Et il y en a un, mais j'ai oublié le nom, a eu une médaille, je crois, d'or ou d'argent de notre groupe au Grand Palais de Paris. Dhe këto artistë për më tepër kanë ekspozuar në Francë, në vende shumë prestigjioze, në Grand Palais, dhe biles kanë marrë edhe çmime, kanë marrë edhe çmime, medalje të artë. Për të mbetur pak tek artistët tanë në Francë, Inva Mulja, Kadareja, Tedi Papavrami, megjithatë kanë interes francezët për artin shqiptar, duke patur parasysh që ju organizoni evente dhe në Paris. Si është interesi? Kanë shumë interes francezët për artin shqiptar. Një pjesë e madhe thuajse të gjithë romanet ose veprat e Kadares janë të përkthyer në frëngjisht. Inva Mulja, por dhe artistë të tjerë shqiptar të cilët luajnë ose këndojnë në skenat e Parisit, i mbushin sallat e teatreve, ose të spektakleve ose të operave. Por her pas here duhen edhe artistë të rinj, të cilët ndoshta janë pak më të panjohur se sa Inva Mulja ose Sajmir Piergu, megjithëse nuk jeton në Francë, ose se Ermonela Ajahu, megjithëse nuk jeton në Francë, por që vinë shpesh në Francë. Dhe qëllimi i punës time është pikërisht për të sjellë këto artistë për të cilët është më e vështirë për t'i prezantuar. Pra merr dhe rolin e promotorit të tyre në momentin. Po ka emra të tillë? Ka shumë emra të tillë, të cilët janë duke ecur në këtë gjurmë, sigurisht që për momentin nuk është se kanë këtë njohje, këtë famë, këtë mbështetje që ka Inva Mulja dhe personazhe të tjerë, po janë duke ecur në këtë rrugë, ka artistë? Ka shumë artistë që po ecin në Ky këtë është lajm i rrugë. mirë. Ka shumë artistë. Dhe ne kemi patur fatin pikërisht, nëse unë prezantoj një artiste ose një këngëtare shqiptare ose një piktor shqiptar ose një shkrimtar të ri shqiptar, njerëzit, publiku francez menjëherë bën lidhjen e thotë, atëherë do jetë po aq i mirë, ndoshta akoma më i mirë dhe se artistët e tjerë që kemi njohur. Kështu që impresioni, përshtypjet që kanë francezët për artin dhe për artistët shqiptar janë të mrekullueshme. Dhe një pyetje të fundit, do ndihmojë një ministre franceze kulture, një ministre shqiptare kulture, po që vjen nga një frankofone, sepse është një njohëse shumë e mirë e gjuhës frënge Zonja Kumbaro. Pam dhe intervistën e saj në France 2. Là, il me pose des questions pour mon travail. Comment ça se passe pour mon travail? Est-ce que les artistes albanais sont connus en France? Pyetja e dytë është e për zonjën, pyetja. Il s'agit de mon travail. Et donc, moi, j'ai parlé qu'il y a beaucoup d'artistes très connus d'origine albanaise et albanais en France, mais mon travail, c'est aussi promouvoir des artistes qui sont moins connus. On était jusque-là. Et là, je vais répondre. Le monsieur m'a demandé si enfin, elle n'est plus si nouvelle que ça, la ministre actuelle de la Culture, elle est francophone, elle peut donner plus d'élan à ces échanges. On va voir. Pyetja tuaja për theva anës shpresoj do të shohim. Ndërsa unë personalisht mendoj që do ketë akoma më tepër, duke patur një zonjë ministre, duke patur një ministre ose një ministër, sepse nuk
i cili është frankofon, i cili ka lidhje akoma më të ngushta me Francën, do t'i japi akoma më tepër elan, do t'i japi, nuk e di, po një mbështetje. Por në fushën time, kjo nuk ka lidhje me përgjigjen, por në fushën time, unë nuk punoj vetëm me artistë të cilët shqiptarë të cilët jetojnë në Francë, por punoj me artistë shqiptarë të cilët janë në Gjermani, që janë në Itali, që më pak në Greqi për fat të keq, ose në Shtetet e Bashkuara. Kështu që punoj me artistë të cilët vinë nga gjithë vendet për t'i bërë njohur ata në publikun francez. Për t'i prezantuar në publikun parizien. Si i pret publiku francez? Mbas 10 ditësh prezantoj një djalë, një artist shqiptar që jeton në Paris, Enris Qinani, i cili i organizoj një koncert me muzikë orientale, dërthonjza muzikë orientale, muzikë të përpunuar orientale që vjen nga Shqipëria mesme. Përpara se të vija në Tiranë, prezantova vura në linjë koncertin, me njëherë, për 2-3 orë, sa vura në linjë koncertin, të gjitha biletat në linjë ti të thuash online, në internet, po? Po, në internet. Të gjitha biletat u shitën dhe komentet shumë interesante, sepse kemi parë artistë shumë interesanti, kemi ndjekur gjithë artistët që kanë ardhur, që kemi organizuar, që kam organizuar koncerte, për të thënë që funksionon. Ne ju falenderojmë shumë që ishi sot me ne në studio. Në Muzeun Kombëtar, në Hallin Kryesor, prezanton ekspozitën e saj. Ekspozitën e saj, ngjyrat e jetës që vinë nga Franca, mos harroni. Por do të ketë në ditët në vijim dhe muzikë dhe poezi, përveç ekspozitës. Ne ju falenderojmë të dyve. Merci beaucoup. Edhe ne ju falenderojmë shumë. Do të ndahemi shumë shkurt me ju në një hapësirë reklame dhe do të kthehemi me kryetarin e Bashkisë së Sarandës, zotin Stefan Qipa.